Kryeministri i Kosovës Albin Kurti mori pjesë në hapjen e panajrit të parë të produkteve dhe veshjeve autoktone të komunës së Dragashit. Kurti inkurajoi prodhuesit vendor për të ecur përpara. Qeveria e Kosovës edhe këtë vit do të vazhdojë të mbështesë zhvillimin e turizmit, tha kryeministri i vendit. Prodhimi është zhvillim e pavarësi. Importi i tepërt është varësi e varfrenë. Eksporti është progres. Në kuadër të pakos së ringjalljes ekonomike, për pos qytetarve kemi mbështetur edhe biznesin. Për mes masës 2.1, kemi subvencionuar 20% të kryegjithë së kredis për bizneset prodhuese e përpunuese. Këtë vit kemi ndarë 3.5 milion euro për zhvillimin dhe promovimin e turizmit rural dhe të agroturizmit. Kurse vitin e ardhshëm fal bashkëpunimit të Ministrisë së Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural dhe organizatave ndërkombëtare parashihen 20 milion euro për krahje. Ndërkaq në këtë ditë të promovimit të produkteve të kësaj zone, për bizneset e reja do të ketë lehtësime, tha kryetari i Dragashit Bexhet Gjeladini. Bizneset prodhuese që hapin vendet e reja të punës, tokën e kanë falë. 5 vite janë të liruar nga taksa komunale dhe nga taksa e tokës. Pas 5 viteve, taksa e tokës do të jetë simbolike, 5 cent vjetor për metër katror. Në panajirin e partë të produkteve autoktone të komunës së Dragashit, u prezentuan ushqimet tradicionale, veshjet e dy trevave atë të opojës dhe gorës, si dhe veglat të ndryshme të punës që janë përdorur nga generatat të ndryshme të kësaj komune.